Okay, thank you. Veprimet e Zotit Trump në javët e fundit në detyrë tregojnë një president i cili po përdor fuqinë e tij ekzekutive për të shpërblyer besnikët e tij e të tjerë persona që ai beson se janë ndëshkuar pa të drejtë nga një sistem ligjor që ai është një anshëm ndaj tij dhe, dhe aleatëve të tij. Të martën Zoti Trump publikoi faljet e para, një veprim jo i pasakont për një president në largim, edhe pse ai refuzon të pranojë publikisht humbjen e zgjedhjes ndaj demokratit Joe Biden, i cili do të betohet më 20 janar. What is interesting about the latest batch of pardons from President Trump? Aiu që është interesante në lidhje me grupin e fundit faljeve nga Presidenti Trump është se shumë prej tyre janë përqendruar tek njerëzit me të cilët ai ka lidhje personale ose politike. Për shembull ne pamë të falishin dy të pandehur në hetimin ndaj Rusisë. Pamë të falishin dy ish-legjvënarë, të cilët ishin mbështetës të mëdhenj të tij, personazhe të njohur politik, mbështetës të hershëm të tij. Ishte vërtet interesante të, interesant të, të shihje faljen e dy të pandehurve të tjerë, të, të cilët ishin të implikuar në hetimin birrosin të prokurorit posaqëm Robert Mueller. Njëri për e tyre ishte George Papadopoulos, i cili u deklarua fajtor se kishë gënyu e rëfëbëin në lidhe më një takim që në faktu bëshkak për filimin e timeve në i Rusis. Mes atyre që përfituan fali, ishën dy liqë vënsit e partisa republikanet të cilët i dolen shumë shpejt në mbështetje Zotit Trump gjatë fushatës presidencialet të ti të, të vitit 2016. Ishë liqë Duncan Hunter i Kalifornis dhe Chris Collins i New Yorkot, Zotit Ram gjithashtu uli dënimet e 5 personave për shqirë dhe ishli gjëvënsin Steve Stockman të Texasit. Zotit Akër thot se nuk ka as një arsye të qartë se pse Zotit Ram vendosi të uli dënimet e zërtarve të qeveris që kryen krime financiare. Chris Collins, Chris Collins ishte implikuar në praktikat palishme të trektimit në burs për shkak të qasjes të informacionet konfidenciale. Duncan Hunter u dënua për vjedhjet e fondeve nga fushata e tij dhe përdorimin e tyre për një shumë llojshmëri shpenzimesh personale. Pra, përveç të qenit i lidhur me presidentin Trump, nuk është e qartë se cila do të ishte baza për të besuar se ata e meritonin faljen. Presidenti fali gjithashtu Alex Van der Zwan, një avokat holandez i cili u dënua me 30 ditë burg se kishte gënjur hetuesin gjatë hetimit të zotit Müller. Shoqëruar dhe me falit e zyrtarve të tjerë për fshirën e hetimit mbi Rusin, si ish këshilltari i sigurisë kombëtare Michael Flynn dhe bashkëpunëtori zoti Trump Roger Stone, të cilët presidenti i falit mërkurën, zoti Tucker thotë se qëllimi është i qartë se pse janë kryer këto falje presidenciale. So it really represent... realisht një përpjekje të vazhdueshme nga presidenti për të zhbërë në thelb rezultatet e hetimit zotit Müller. Në grupin e njoftuar të martën në mbrëmje ishin katër ish kontraktorë qeveritar të dënuar për një masakër të vitit 2007 në Bagdad që la pas më shumë se 12 civil irakian të vrarë dhe shkaktoi trazira ndërkombëtare për përdorimin e rrojeve të sigurisë private në një zonë lufte. Mbështetësit e Nicholas Leiden, Paul Slot, Evan Liberty dhe Dustin Hurd kanë lobuar për falje duke argumentuar se ata ishin dëshkuar rënd si pjesë e një jetimi dhe ndjekje e penale, që si shton ata ishte një llosur nga problemet e që shmangu provat që i tregonte ata të, të atat pafajshëm. Të katër po vuanin dënime të gjata me burg. Falja e të pasqyrojnë nga dishmërin e dukshme të Zotit Trump për të dhënë mundësin që pretendimet e antarve të shërbimit Amerikan dhe kontraktorve të besohen, kur bëhet fjalla për dhunë kundër civilve në zonat e luftës. A, between... a i kreju i shqecim dërkomtar me Zbagdadi dhe Washingtonit ishte një problemi madhë, nda i faljet kanë tërhequr shumë vëmëndje negative nga njerëzit. Si që pritej, um, presidenti Trump from, from njëftoj folks. dhe për faljet të tjera të mërkurën, përfshirish menagerin e ti fushatës Paul Manforti dhe Charles Kushner, babajnë e dhëndrit të ti Gjaret Kushner. Ka pasur zëra sa i do të farte dhe antartë familjes të ti dhe avokatin e ti personalu Rudi Gjuliani, por deri më tash, ato nuk janë materializuar.